kudo më lind, në Londër, në Berlin, në Paris, në Amerikë, prap se prap gjakun e kem shqiptar. Unë e kam shoqni shqiptar prej Preshevës deri në Qameri. E kam përzim. Të më thonë edhe krejt shqiptarin e kam në Londër. Kom mësu për shqiptar të Sarandës, Gjirokastrit. Kur vi prej Anglisë, unë e menoj anglisht e përkthej në shqip. Ama mas dëmoj, kur kom pa vetit, jam të menu në shqip. Sa interesant. Edhe kom thonë tash jam boda ma shqiptar, se tash edhe po menoj në shqip. Me jetu në Londër edhe me fol shqipen shumë mirë, është diçka që duhet me përgëzu na krejt, me ditë që fëmijët tonë, pavarësisht kohës kur kanë shku, ku kanë lind, ata prap se prap e flasin gjuhën shqipe shumë mirë. Pavarësisht faktit që ne i kemi, domethënë, dy dialekte, edhe mundemi normalisht që njonin me e ditë ma mirë, po ne në Kosovë dihet që e kemi gegnishtën. Është shumë kënaqësi me pas Enes Hoxhën sot me mu. Mirë se erdhe, Enes. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë. Faleminderit ty që ju ke përgjigj ftesës, edhe ke nda kohë për pjesëmarrjen këtë epizod. Enes, a mundesh me na tregu se qysh ka qenë, ju keni lind apo keni shku në Londër? Ne jemi lind. Kur thom ne jemi 3 fëmijë, unë jam më i madhe, e kam edhe një vëlla dhe një motër. Ne tret jemi lind në Londër. Po, ma herët më tregut që ju një vetë keni jetu në Kosovë gjatë periudhës fëmijërisë, kur konkretisht? Mas e kom kryu bachellorin në inxhinierin, e kom bo një vit eksperiencë të punu në Kosovë, pastaj jam rikthyer në Londër me vazhdu magjistraturën. Okej. Dalim edhe te pjesa e studimeve, edhe për shkak se për mu personalisht, po besoj që për krejt ne, shqiptarët, jo vetëm Kosovë, po edhe në Shqipëri, Maqedoni, edhe në pjesë tjera, është shumë kënaqësi me nxjerr, me sjell figura të cilët, domethënë si ju në këtë rast, që kanë studiuar atje, po prap se prap e kanë një ndërlidhje me ne, dhe asnjëherë nuk e lojnë pjesën e Kosovës ose të vendit vet me anashkalu komplet, se e dim që Londra dhe Kosova kanë dallim, apo? Ka shumë dallim, edhe është e vërtet, po na kudo më lind, në Londër, në Berlin, në Paris, në Amerikë, prap se prap gjakun e kem shqiptar. Po, kush ta ka mësu që a e ke marrë prej familjes që ta? Që gjakun, se domethënë ideali i ri nuk është, edhe në pëmënoj bash e thjesht me e thonë, është diçka e madhe për ne. Nuk është në sen që na kanë mësu direkt, po në vepra, në shpe kena pas kulturën shqiptar, se kena pas kulturën e huj, ose të përzim, jena familje shqiptar, një vend jo shqiptar. Vetë rrethonat e ka kriju që na më mojt edhe ma lidhen ma fort me shqiptarin ton, me identitetin ton, për shkakun që jemi larg vendit, do më thonë, kjo e ka sill nevojën për na më ndjedhe ma shumë shqiptar, prej frikës që pe hupem qatë identitet. E qartë. Qysh është jeta e shqiptarëve në Londër, Enes? Jeta është shumë mirë atje për shqiptarët. Alhamdulillah, do më thonë, nuk e kemi në e farë kufizim as me pas një jetë mirë, për edukim është shumë e përhapun, ka shumë shqiptarë që çdo vit po diplomohen ekonomi, inxhinieri, fizik, mjekësi, stomatologji, e kështu me radhë na pe krijojmë
në përfaqe të mirë, do më thonë, kur dikush dëgjon për shqiptarët, e din që shqiptarët janë punëtor, janë njerëz respektueshëm, edhe që jemi njerëz e të mundesh me gjetë shqiptarët në çdo aspekt jetës. Po, a ka qenë nes e vështirë ti tha që i kemi majt traditat, kulturën, pavarësisht që keni jetuar atje, prindrit nuk të kanë thonë që duhemi me majt, po me veprime e kanë tregu këtë. A ka qenë e vështirë me shku në shkollë, me pas një shoqëri, do më thonë të Londrës, me një mentalitet normalisht që dallojnë vendet, edhe në shtëpi me pas diçka ndryshe? Unë për vete, se që kjo fjallë është, që kjo pyetje është subjektiv, çdo kush e ka ndjenje të ndryshe. Unë për vete më thonë që nuk e kom pas vështirë, u kanë për mu veç një fakte e jetës. Kudo që shkon, kemi pas diferenca, edhe brenda Kosovës, rajon për rajonet ka diferenca. Për mu veç u kanë thjesht, kur jam jashtë shtëpisë, veprona pak ma ndryshe, fole pak ma ndryshe, e kur jam me shqiptar, është tani ma ndryshe, kulturët dallon pak, por nuk u kanë naj sen që të ka shti në siklet. U kanë shumë natural. Unë besoj që edhe njëri në përditshmëri, nëse je të fol me menaxherin tone, nëse je të fol me shokun e ngushtë, nëse të fol me prind me axhallar, të ndryshon edhe mënyrën e foljes. E për mu kanë çashtë, veç që më të ndryshu mënyrën e foljes e veprimet me jo shqiptar dhe me shqiptar. Edhe shumë është u kanë një sen mirë që edhe shoqnin teme e kom pas shqiptar. Shoqënia do më thonë kanë qenë kryesisht shqiptar? Po, unë e moj men në shkollë të mesme, veç të klasa jonë, kemi pas 5 shqiptar. 5? 5, jemi kanë 5 prej 30 studenta. Gati çdo klasë ka pas 2 deri në 5 shqiptar. Ka pas shumë shqiptar. Edhe rajonin ton Londër është nuk ka njëri që nuk din për shqiptar. Se jemi numër të madhe, elhamdulillah. Elhamdulillah. Ju aty në shkollë, a ka ndodhur që keni folë edhe shqip? Tash fatkeqësisht të na shqiptarët ndodh shumë shpesh që kur jemi me grup shqiptar, me qëllu për shembull njëri jo shqiptar, ose mos më kon hiç çaj jo shqiptar. Na bim në herë më fol anglisht, jo shqip. E që kjo më ka pengu edhe mu shumë, se unë gjithë kom pas qef më fol shqip, gjithë kom pas qef edhe me shoqnin teme veç shqip më fol sa ma shumë, hajgard me bon shqip, bisedat me bon shqip, si për serioze, si për komedi, me pas sa ma shumë në gjutë tonë, se na bolkena më fol anglisht, së është frika me hup anglishtin, e kundër ta është që fëmija e hup shqipen. E vërtet. Çka ka të veçantë për ty në Londër, Enes? Për mu, një sen shumë e veçantë që ka Londra është një prej qendrat botës. Në Londër ki njerëz prej çdo kulturë, çdo vend botë, mbledhur me një vend. Londra është 8 deri 9 milion banor. E ti ki mundësit tulli farnjire me taku edhe më mësu prej të. Me mësu të mirën është fjala. Edhe që kjo më ka formu mu si person ku jam sot me horizonin e zgjerum shumë. Nuk jam njëri që marrë veç prej një vend, po kam qef prej këndo që takoj më mësu prej ta, më marrë informata të reja për kulturët tjera, historia tjera, edhe këtë që kom pas eksperiencë është e kom marrë kushdo. Nëse ka pas diçka të mirë, e kom mujtë me marrë, e kom marrë. Nëse ka pas diçka keq, se kom marrë. E që kjo është bukuria e Londrës, e gati çdo qytet shumë e madh, që e ki atë mundësin më pas interaksione me njerëz të ndryshe. Edhe me këthy ka ana e shqiptarve, në Kosovë, kemi taku me shqiptar të Kosovës.
në veri të Shqipënisë kemi taku me shumicë shqiptarë të veriut, e Maqedoni me shqiptarë të Maqedonisë, e ku do në trevat shqiptar. Ama në Londër unë e kam shoqëni shqiptar prej Preshevës deri në Qemeri. E kam përzim. Të më thonë edhe krejt shqiptarinë e kam në Londër. Kom mësu për shqiptar të Sarandës, Gjirokastrit, të Korçës, të Shkupit, Kërqovës, Dibrës, Ulqinit, Preshevës, krejt, në fakultet. Kretë keni qenë student, Po, qeni taku. Shumë e mirë kjo, po pavarësisht numrit kaq të madh të banorëve që i përmende 8 milion ose 9 milion në Londër, ti prap se prap vajzën e gjete në Kosovë. po. Qysh ka qenë kjo pjesë e nësë, a ka qenë tendencë e jotja që gjithsesi me qenë, apo familja, apo qysh se zakonisht tentohet me u majt ajo. Por mu e vetë me tendencë që u kanë, është mu kanë vajza mas pare shqiptar. Edhe mu kanë vajzë fetare që ku me që jetën me ta, të njetën. E në dynja e në ahiret. Nuk kom pas shënim mu kanë prej Kosovës, ose prej një vendit. Por mu veç u kanë dikush që është qike mirë, prej familjes të mirë, qysh ura atë puna fati. Jem kanë në Kosovë, edhe më kanë thonë që është një qikë, unë kom thonë jem interesu, edhe hap mas hape, jem ra që shte me marë vajzë prej Kosovës. Edhe kritë këtu cilësi ose që i përmende, i kishe gjetë të fjolla, elhamdulillah. Elhamdulillah. E nësë që ka din për, se unë e dëgjova, na kur bisedum paraprakisht, më thonë e diskutum pak pjesën e luftës, që ju jeni i ri, nuk e keni përjetu, po prap se prap e po që ju dini për historinë, po mu do interesante edhe pjesa e prindërve, të cilët ishin njoftu në kohë lufte në gjatë aktiviteteve të tëne humanitare për pjesën e gjatë luftës në Kosova. Mund është që pjesë pak me na tregu? Po, babi jam u kanë pjesëmarrës e luftës, u kanë vullnetari UÇK-s prej Londrës, edhe ai ka shku si vullnetari UÇK-s në Shqipni, ka nejtë 3 muaj, pastaj, më thonë, mas përfundimin e luftës, ka qëndru 9 muaj të bo punë humanitare, të dimu refugjat, edhe të rindërtu Kosovën mas luftës. Njëkohësisht, nona jam u kanë në Kosovë gjatë luftës, edhe aja me familjen e saj janë kanë prej të fundit që ka ndollë prej Kosovës. Edhe aja u kanë aktiviste në Shqipni, njëtën ku kur babi jam u kanë në Shqipni, e ata që atë janë taku në Tiranë, edhe janë martu mas paku, mas në kohë shkurt. Po, edhe mandej, a flasin edhe vlau edhe motra Shqipen si tjenes? Ata e flasin shumë mirë, elhamdulillah. Me thonë të vërtetën, motra e flet më mirë se une. Okej. Po na këtë flasëm Shqip, edhe mes vete flasëm Shqip. Edhe anglisht, po edhe Shqip. Nuk i dojmë për mas. A jeni falenderus, a ju përmendni qëtë pjesë prindërve ndonjëherë që kanë kontribu, që ju me fol, kanë bu mund me fol në shtëpi Shqip me ju, që ju mos me harru, për shkak se tash vjen Kosovë, edhe ti e din Shqipe, nuk humbesh, mos mu marrë vesh ose diçka. Po sigurisht, një vit ku kom jetu në Kosovë, nuk u kanë një vepër shumë letë, edhe shumë shqiptarët, bashkëmoshatarët e mi, kur kanë dëgju që jem kanë të jetu në Kosovë, jenë çudit, kanë thonë, apo munësh, qysh po munësh, qysh i ke gjetë Kosovën, kjo është falenderim të prindve mas pari se ata kanë bo mund me fol veç Shqip me neve, unë nuk muj mu fol anglisht me prind, veç Shqip. Më vjen shumë jo natural mu fol anglisht me atë. Dhe
na kanë pru në Kosovë shpesh herë. Na kanë pru Kosovë, sa i keme pas mundësit, jemi ardhë. Verës, dimnit, Kashkurte, Marsi, ku ka pas mundësi, jemi ardhë edhe keme shpenzu një kohë shumë gjatë. Gati 2 muaj, 3 muaj na ka ranë në vit me kalu kohën në Kosovë. E që nivelli jam i gjuhës nuk ishte kanë kur sot nëse se kesha kalu qatë kohë në Kosovë. Nëse kesha kalu të shku, të thojmë, në për qytete tjerë, shtete tjerë, që ka shumë që e kaloj, nuk shkojnë në Kosovë, po dojnë më shku vende tjerë, na gjithë jemi shku në Kosovë. A keni pas qef ju fëmit, ju tret, me ardhë, apo a ka ndodhë në herë që keni thonë jo, s'po shkojmë, se po buhet shumë, apo u konë edhe dëshirë e juja si fëmi me ardhë? U konë përzim, si fëmi, keme pas mallin me pa familjartë në Kosovë, gjyshet, dajt, agjallartë, hallat, tezët, po ka ndodhë do një vit, se unë jam tip që kam qef më dali dhe më eksploru shumë. E unë ka pas naj vit që kom pas qef më shku dikon tjetër, po jemi shku në Kosovë. Ama përgjithsi, vetë kem pas qef më shku në Kosovë, se na malloset zemrat tona me pa familjarët tonë, me pa gjyshet tona që nuk jemi rrit me ta. Po edhe qatë veprat është që na kanë bo neve, mu kanë lidh me Kosovën, edhe mos më shku në Kosovë mrena vitit, më do këtë katastrofë. Tam ku që kom bo, po do na me mor mene një bilet më shku në Kosovë. Sa mirë. Enes, po kthehem se i përmendëm studimet në fillim. Ju keni studiu konkretisht për çka atje? Unë kom kry inxhinierin mekanike, bachelor dhe magjistratur. 3 vjet bachelore, pastaj 1 vit e kom bo pauzë, kom punu në Kosovë, tana jam rikthyer në Londër me vazhdu magjistraturën, edhe ata e kom kry. U kanë shme përshkru inxhinier mekanike, nuk kuptohet shumë mirë në Kosovë, se kur thëmë jam inxhinier mekanik, më thënë a mekanik. Thëmë jo, inxhinier mekanik. Okej, a mundesh pak me e përshkru? Do më thonë, një inxhinier është një person që bën matje, e mat shumë sene ndryshe. Inxhinieria mekanike është një fjalë edhe ma mirë që me kuptu shumica njerëzve, inxhinieri përgjithshëm. Unë kam studiu për energji gjelbërt, energji solare, energji frymës, energji detor, kam studiu për struktur, tavolin, me sa pesh mundet një tavolin me mbajt deri sa thehet, që këta ne transferohet për ndërtim, dhe më thonë ka edhe shtyllat e ndërtesës, dizajnat e tëne, ka pas edhe inxhinieri për klim, për nxemje, për nxehtësi, qysh me ditë sa ka nevoj një ndërtes me pas hyrje dalje të nxemjes për me majtë temperaturën mrena njësaj, edhe ka tani specialitete shumë atë fella. Ajo fillon për gjithshëm, e tani një inxhinier mundet me zgjidh, cilin lami më specializu, sikur mjekësia. E ki mjekësi për gjithshëm, tani e ki mjekësi për fëmijë, më konë pediatrik, mjekësi për ftyrë, për dhëmë, që është njëjtë edhe inxhinieria në këtë aspekt. Enes, po vazhdojmë me një blok marketingu edhe kthehem për pak. Herta Kids në Fush Kosovë, përballë kolegjit AAB, vendi ku nuk e keni problem parkingun. Sektori me veshje për të posa lindur dhe fëmijë për 2 gjinit. Aksesor për kuzhinë dhe aksesor dekorativ. Në Herta Kids gjeni edhe veshje për të rritur për të 2 gjinit.
Nëse lodheni duke bërë shopping, atëherë keni edhe restorantin brenda objektit për të pushuar dhe kaluar kohë me familjen tuaj. Lodra të ndryshme për fëmijët tuaj. E keni mundësinë që fëmijët tuaj të argëtohen në Kids Zone derisa ju bëni blerjet. Herta Kids, Kids Zone, Orta Food, Family Clothing Store, të gjitha në një vend. Enes, studimet ti tha që e spjegove shumë mirë pjesën e inxhinierisë mekanike dhe te pjesa masterit apo magjistraturës, a je specifiku për një drejtim apo qysh e ke vazhdu? Unë e kom bo specializimin në materialeve edhe në energji gjelbërt, më në detajisht energji solare. Edhe në magjistratur, në Angli, kur e bën magjistratur në inxhinieri, e ki dy llojet. Një lloj është kur e bën diplomimin veç vet, edhe tjetri lloj është je me një grup. E diplomimin e kene krejt me një grup. 4 veta, 5, 6, ka njëherë 3, qysh në varet. Por mu, projekti, se kjo është projekt, do më thonë është një grup edhe keni një projekt, e fund që i projekti bot, do më thonë e tema diplomës. E projekti jam u kanë, kemi ndërtu një pajisje që filtron ose e pastron ajrin që me zvoglu shpërndarja e virusat ajror, sikur Covid, gripe sezonal që është. Kjo kanë dizajn shumë i ranë, sidomos mas pandemisë që kemi pas problem, krejt fabrikat na kanë rikthy mesazhet kur kemi bo përësit pjesë mas 3 muaj, mas 6 muaj, mas 1 vit, magjistratur është 1 vit. Që shme po përësi morë dhe shka mas 1 vit e ke kry magjistraturën. Po u kanë shumë me sukses, alhamdulillah, në fund e kemi ndërtu, edhe e kemi pas në anglisht quhet mock, që nuk u kanë e vërteta, po u kanë e kena ndërtu për më bon testin ta. Testet sa dritë po qëtë jashtë, se e ka përdor UVC dritën, që është dritë me energji të lartë që e djeg, e myt këtë virusin. Edhe kemi po shumë testin ta, e kemi dalë shumë mirë. Enes, përvoja jote në Kosovë, qysh ka qenë qaj një vjeqar, jo edhe i jetës përditshme, i funksionimit përditshëm si person, po njëkohësisht edhe i punës profesionale? Këm e fillu me punë profesionale, Po. Në fillimisht, unë jam hi me një kompani komponuese financier, se edhe pse jam inxhinier, çdo inxhinier bën shumë analiza. Aftësia më bo analizë është një aftësi që transferohet shumë mirë edhe në botën e financave dhe ekonomisë. Shumë prej që apunin në për banka, kanë studiu inxhinieri e shkojnë në për qatë lami.
Unë kom përdor atë aftësitë e mia më bo analiza shumë në detajet shumë të imta, edhe u kanë lehtë, po në njëjtin kohë u kanë ka pas një vështirësi shumë unik që na bjen neve shqiptarët jashtë Shqipnisë, sepse kur kom përdor programin, kur kom lexu, u kanë krejt në gjuhë letrare, u kanë një farë diferencë pak qesharak, se e shoh një fjalë dhe tham që do më thonë që kjo fjalë, tani tham, au, na e them pak ma ndryshe këtë fjalë. Po u kanë interesant edhe truni jam e kom pa që kur vi prej Anglisë, unë e menoj anglisht e përkthej në shqip. Ama mas dëmoj kur kom pa vetit jam të menu në shqip. Sa interesant. Edhe kom thonë tash jam boda ma shqiptar, se tash edhe po menoj në shqip. Ka aspekte jetësore u kanë, do më thonaj, muje e parë, muje e dytë, u kanë se kur vi për verë, Po. jam kënaq, shumë. Po tane, mas atë dëmoj, u po një farë si jetë normale në Kosovë, nuk kem kanë ma si turist, më thonë, po jem kanë tamam tash kosovar. Mu që me nxes, mu punu, mu shku me ble harq, mu gatu, me nejt gati shpis, mu dal me shoshni. A ti vetëm Edhe- ke qenë? Po vetëm. Okej. Aja aspekte u kanë interesant se edhe pse jam shqiptar, unë prap jam lindje jam rrit një vend ku nuk është kultura shqiptar. E u kam pak vështirë në fillim më bo shoshni, me kuptu këtë hajgaret, për shembull ka ndodhur raste që dikush ka bo hajgare edhe nuk kom keshte se kom kuptu hajgaren. Po këtë janë kanë senet natural që ndodh me gjithë kënd, pavarësisht ku është shqiptar jo shqiptar, kur shkon të prej një vend, shkon të tjetër vend, dush janë disa senet që janë ma ndryshe që dush me mësu shpejt. Po une kom nisë kom bo do shoshni prej Kosovës, që kom kalu me ta, kom nejt, edhe u kanë dinje interesant, ka pas do ditë që i kom vret pak ma shumë diferencat, do ditë ka pas që s'kom vret ish diferencë, si mu kon normal, nuk e kom pas atë dinje që une jam e jashtit. Ka ndodhë ka njerë kum ka thirë NS anglezi, po për gjithësi u kanë shumë dini normale. Edhe kjo u kanë dëshira jam më ardhë në Kosovë, se unë e kam edhe në dëshirë mas një kohë mu këthy në Kosovë, Ah, okej. mu këthy në vendit tem, e kjo u kanë si një loj Testi. test, trial me thonë, a muj më qëndru në Kosovë, a është e mund shumë një djalë që u linde u rrit jashtë, mu këthy në Kosovë. Edhe është, elhamdulillah. Okej, po mendon që është? Po. Okej. Tash, atje, une, qysh po mendon që një vit ti ke qëndru, po e ke di që ki mu këthy? Po. Apo? Okej. Nashta jem të paragjyku, po ndryshe është kur e din që ki mu këthy. Edhe ndryshe është kur e din që ki më ardhe dhe qëtu ki me qëndru këtu. Edhe pse ti nashta her do kur do, unë shumë kisha dasht, edhe besoj që Kosova ka nevoj ti e shumë si ti mu këthy, po mu këthy me atë idenë që okej, unë po këthejna, po mirëna, po qeli diçka, po bëj, po kontriboj, edhe po punoj për vete, se cili normal që jep kontribut, po njëkohësisht përfiton në aspektin financiar, për që ato është puna, ajo dihet. Po e keni edhe një ide që okej, unë nuk theva, po mu këthy në Londër. Do më thonë, për mu, se unë kom pas gjithmonë edin me bo edhe në master. Po? E për që ata, për mu kanë ma shumë, se tash realiteti është, gjithdo shqiptar e ka në qef mu këthy në Kosovë, me jetu në Kosovë. Po ndryshe është mu kanë Kosovë në 2 muaj, e ndryshe është mu kanë Kosovë për jetë. E vërtet. Edhe unë e mendoj që çdo njeri duhet më vepru në mënyrë racional, jo me emocione, po me ditë çdo hap që e bën. Edhe ç'të është
Mujna më thonë një fakt e hidhur që edhe pse e kem dëshirën, nuk e kem gjithmonë mundësinë. Për shembull, unë si inxhinier nuk e ka Kosovën industrinë e inxhinierit. Nuk prodhojnë Kosovë shumë, ma shumë është import. E si inxhinier nuk ka shumë mundësi, për që ata dhe shumë shqiptarë të Kosovë dalin, nuk dalin se se dojnë Kosovën, po nuk e kanë mundësi të më qëndru në Kosovë. Për mu e kom pas idenë që kur vinë Kosovë me këqyrë çka ka nevoj dikush me bo për më mbjetu në Kosovë. E jo veç më thonë, po du më shku në Kosovë e tani më këthy mas një vit e dëshpërum. Po më konë realist në qitë ko. Qysh është më jetu me shqiptar për ditë. Se është ndryshe më punu me shqiptar, ndryshe më punu me anglez. Qa ka dallim? Me anglez është shumë, do më thonë, marrëdhëniet janë shumë zyrtar. E flet e kryn punën edhe nuk ka jashtë orarit. E me shqiptarët du të më kanë pak ma fleksi, dush me ditë ka edhe jashtë orarit, dush me pas edhe tamam në marrëdhënie personale me shumë edhe me ata kolegët tu, po edhe nësi të punu që do më thonë me klient, dush me pas edhe një farë marrëdhënie me klient. Sidomos në shitje ose kur i ki biznes tem, ku kom shku në biznes, që atë biznes më punu, ka pas agentat që janë dalë më bo shitje. Po. Edhe unë një ditë kom dalë me ata agentat, jo një ditë, po shpesher kom dalë, se kom pas qef me ditë qysh është punën e agentit më dalë në shitje, edhe kom pa krejt ndryshe prej experiences teme në Angli. Te shkan është shumë zyrtare, produkte, çka ka, çmime. Në Kosovë? Jo, në Angli. Okay, në Angli. Po. Në Kosovë kanë ma shumë, apo të mpine kafe, rëngjësor, ban hajgare, edhe unë herën e parë ku kom nejt, veç kom nejt të menu gjësor, asë një fjallë nuk ka përmen për produktin, asë për shërbime, kom thonë, shumë është ma interesant. Me një anë është edhe ma njërzore, se nuk është veç mekanike, hen kryn del. Që kjo kanë, du më thonë, është një prej shumë sene që një njëri duhet me ditë para prakisht, para se më këthy. Edhe në Angli ka shumë çdo sen është zyrtare. Pagesat, kerën, kur e merë është të krejtë ki disa forma me plotësu edhe me dorëzu, kudo që në Kosovë është e ki ma shumë në vete, nuk është shtetin kontrol shumë, e atje te ndinë, nuk mund është më bo kur gjë pa e ditë shteti, se krejtë pagën që e merë, ku e shpenzan, çdo sen është editor. Kudo që në Kosovë është një farë autonomi që e ka njëri, që edhe e ka të specialitetin në Kosovë, se të je e njën edhe vetin ma në kontrol jetës tane. Po, cila prej qëtë në formave, masi shitjave që përmend, shitja një x produkti, tash cilat flen ose të përshtatet ty si e nes ma shumë, që kjo forma friendly e Kosovës me pi kafe, që të produkti dali mas 30 minutave, apo ata tjerë që për 20 minuta kryhet? Jo, e kom pa që nuk jam për më konë agent, nuk e kam aftësit më dalë edhe me silë, se kështë shumë të thojnë ana silë ta, mu shku me bo më habet, mu konë, unë jam një që me bo me financë, me analizë, qëtë në Excel, edhe unë ule 7 orë të knashna. E po më dalë shumë në qatë botë se nuk kam eksperiencë. Nështë ta mas 5 vite nëse mësoj, po. Unë që një vetin e di foqit e mija, e dopsit e mija, njëri gjithë mund të më punu ku e ka foqit, jo ku e ka dopsit. Po. E nes, pjesa e tash, ti tha, Kosova në aspektin e inxhinierisë nuk është e avancune sa është Londra. Unë edhe supozova, pa e thonë ti, se na e dijim ku jetojmë, po ti e din edhe ma mirë se ki profesion punë dhe i ke pa 2 eksperiencat.
Çka mendon që a mendon që kishe mujt me bo një ndryshim çfarë do të qoftë për inxhinierinë e Kosovës në të ardhmen, bazë të eksperiencave atje? Po mëj edhe e kam dëshirë që kur kthera në Kosovë më punu në infrastrukturë të Kosovës, edhe une besoj që jo që është mundësia, po është nevoja. Por shqiptarët çka jem të diasporës, me marë aftësit tona që kemi mësu jashtë, e me kthy në Kosovë. Edhe une kam qep me bo krahasimin, sidomos me turqit. E arsyeja pse është që studenta që e kom taku, që në lindë rrit në Londër, për janë turk, të më thonë, se kur one e shumë tjera shqiptarët, ata e kanë mentalitetin shumë ndryshe. Ata turqisht flasin mes veti, ka të kursin një të fol anglisht. Apo? Mbohën 2 turq, 3 turk, anglisht s'kom dëgju fjallë. Pavarësisht që është ai anglezi në mesin e tëne. Unë jem konë mesin e tëne, s'kom di turqisht, ata e kanë fol turqisht. Që më ka demu se edhe pak turqishtin e kom kap edhe one, po për shembull veç edhe e kanë, të më thonë, një farë kulturë shumë të fortë. Edhe shumë prej tëne kanë qef më shku në Turki, Turkia ka për shembull obligativ me kry ushtrinë. Edhe është interesant se shumë njerëz kur përmenet ideja ushtrinë, ka frikë, ka parahatësi, nuk do në më shku, ku do që ku kom kryti dhe kom pa turqit, të orë në fakultet me majica, me flamuri Turkis në gjaks, edhe të thonë që s'po më prit më shku me kry një vit, shumë është dallime. Unë mendoj që kjo mentalitet është mangut të na shqiptarët, që na më pas qef më shku më kthy me prap vendit tonë. Edhe për inxhinierin më thonë, rrugët, ndërtesat, ka, do më thonë, në disa venet në Kosovë që unë kom pa vetë të jetu një vit që ka nevoj për inxhinier në Kosovë me pas Kosova një zhvillim të drejtë. Do më thonë Kosova është shumë mirë, çdo vit vime dhe shumë ndërtesa të ndërtue, banesa, gjithçka. Ama është problemi që nuk është të ndërtu në mënyrë të drejtë. Ka për shembull në për shumë vend Prishtinës nuk ka lidhje të forta. Do më thonë po bëhet Prishtina një qytet me plot qytete. Se çdo vend e ki do më thonë shumë shtirë edhe më dashti më shku prej një vend të një vend e ki shumë problem. Mujna më thonë me njerë, probleme ka shumë në kolon. Ki do rrugën në Kosovë, për shembull të stacionat të busave, nuk e di a ka ndodhur ndonjë ditë që s'ka pas kolon. Mrana ditës dhja ka ditë që s'është kolon atë. Edhe që kjo është problem që inxhinierët e infrastrukturës më i mëdërmu, që unë kam qef më kanë edhe pjesë në ardhmen që kur vinë Kosovë me dënmu edhe në qatë pjesë në infrastrukturë, me bu kritë Kosovën ma e lidhë me njëri tjetrin, edhe kur për ndërtot disa banesa shumë për ndodhë që po bot një vend, po ndërtot shumë ndërtesa të mira të mëdhaja, edhe me njëherë në gjithë po do këtë shumë kualitet e dapt. Dhe më thonë e ki mrana 1 kilometër katror, njerës që janë të jetu jetë luks, edhe njerës që janë të hik. Edhe nëse na për shumë këto në fillim të Kosovës, është e diton në për vendet që janë zhvillum, që veç kjo diferenca ka më rritë edhe ma shumë. Edhe na nuk po dojmë Kosova më konë një shtetë që kur një njëri ka krejt luksin, amo kushia vetë nuk mundet më hangër buk mjaftueshëm rrana ditës. E që kjo është ku mundet mu hi shqiptar të jashtit, që kem marë mësimet edhe teknologjit edhe idejat jashtë me pru në Kosovë, që me siguru që Kosova zhvillot në mënyrë të drejtë. A ka shumë njerëz që në Londër që ty të bjen shqiptar me qëndru me ta, me taku, që jetojnë me të njëjtin mendim si ti me ardhe dhe me kontribu në Kosovë? Po ka. Për kondrazi nuk është minoritet, po ka shumë shqiptar që kanë qef më kthy, më punu,
do prej tyre nuk e kanë në synim më jetu në Kosovë, po e kanë, do më thonë, dëshirin më punu në Kosovë, me këthy prapë në Kosovë, me konsultim për ndërtim, për zhvillim në Kosovë, po ka edhe shumë sigurone që kem qef edhe më këthy kritë në Kosovë. Se vlera mas shumë te që mundet me pas të kush është më konë në Kosovë, edhe më jetu edhe më rnu në Kosovë. Po ka shumë prej shqiptarëve që kanë qef me japë. Kur po thu qëta shqiptarët, po gëzona shumë që po dëgjoj diçka të tillë, se realisht na kemi shumë nevojë se me elon Londrën, me një profesion të tillë më ardhë në Kosovë, i bjen veç me kontribu se përfitimi t'i e din shumë ma mirë se na që nuk është i njëjtë si këtu si atje, po si do që të jetë është shumë e mirë. A janë edhe gjeneratat e reja të tilla që e mendojnë të njëjtën? Nuk më fol Për gjenerata. Për gjenerat, se çdo kush është ndryshe dhe nuk më fol me çdo shqiptar në Angli, po me ata që kum pas besed, në varet të ki njerëz që për shembull thajnë veç kanë qef më shku në Kosovë për një verë, një dimën, edhe qaq, nuk më bëna i punë në Kosovë. Po ka edhe shumë tjerë që që ke thonë edhe ti, realiteti është më këthy dikush në Kosovë nuk mund e ban njëtin jetë luks, po nuk është krejt jeta veç që është mund të mbo mas mirë të me pas ma shumë të pare, se ka plot të njerëz, më folë për vete, që nuk është, kur nuk u kanë ideja më këthy në Kosovë për pare. Për pare shkojnë në Amerikë, për mu u kanë aja ndjenja. Pra ata mos u kthej Po edhe kur kush nuk e ka, nuk menon që po kthena në Kosovë po pare. Po për mu gjithu kanë që edhe nëse kthena në Kosovë, edhe e kam pagën ma pak, baj pare ma pak. Për mu është ballë me ditë që bele puna jem është të jendin mu shqiptarët. Për mu është ballë me ditë që munimi jam, rezultati e mundimes tam është që shqiptarët tjertë e kanë jetën ma mirë. Qa janë ndjenja që unë e di konkretisht jam të pas efekt ndryshe të njerëzve tjerë, është 100.000 herë ma mirë se me pas pare në bankë në sasi të madhe. Enes, është shumë, sinqerisht është shumë kënaqësi me dëgju një të ri, Tonin, i cili ka lindë dhe është rrit në Londër, edhe ka një mendësi të tillë, për shkak se ka shumë rëndësi mënyra që i shohim gjanat dhe që e vlerësojmë qoftë paren, qoftë kontributin, qoftë përgjegjësinë. A ki për fund, se më kanë njoftu që kohën veç e kemi në përfundim, këshill për të rinjët të cilët jetojnë në Kosovë? Unë e kam dy këshillat, edhe për në Kosovë, edhe për në diasporë. Po? Për në diasporë, unë kesha thonë që më qëndru fort, mos me një vetin dapt, ose ma poshtë që je shqiptar, po me majt traditën, edhe me majt identitetin që jemi shqiptar, ku do që jemi, ku do që kemi lindë. Edhe për shqiptarët në Kosovë, po edhe këtë trevat shqiptar, është me mbajt vlerat tona tradicional. Nuk jemi prapambetun që jemi shqiptar. Për kundrazi, fuqia jonë është që jemi shqiptar. Edhe që jemi popull me tradit, popull me fe. Edhe nëse ne mbajme afer vlerat tona, me fejnë tonë, nuk më pas asë një sen që kam e në majtë neve poshtë. Edhe veç kena më rrit, edhe kena më zhvillu se popull, edhe kena më befasu jo Evropën, po këtë botën. Eneske, shumë kënaqësi me të pas pjesë të podcastit, edhe une kisha dashur që so herë kishe qenë Kosovë, me qenë këtë studio, edhe me nda mesazhe motivuese për krejt rrit. Faleminderit shumë, faleminderit që më ke ftu, kom kalu shumë mirë, edhe veç shpresoj
që kush do që e ndëgjën këta mu inspiru prej çfarë do fjallë teme, edhe inshallah veç ju shakejt mirë. Inshallah. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty për prezencën, shumë sukses edhe më tutje. Faleminderit shumë. Miropafshim në episodin e radhës.